Já vai mais tio. Já vou me chisto. Vês pak? Vês pak? Pred nem menor. Pred pak te lixoim kohon. Se tu não ave kohon me lixo. Loja me emrin Buljoni. Lojen e Buljonit, shosja jon nga Gjermania. Ka me e bo për një minut, a e din qka ki me bo? E kuptu, a po. A e ke kuptu? Po, e kum. Një, dë... Qikja, set një. Vesh pa, ka dalj, njete. Njete. Qete mirë? Dalje më su gotë, nëse e bon lojen, e fiton tabletin prej Vivoxit. Vesh pa, ta marr tabletin këtu. Që me po, kjo është tableti. Po e lojmë këtu. Okej. Edhe ja bojmë. Mos falë një Gjermanisë së si kuptoj. Mos falë një Gjermanisë së si kuptoj, plus ju rrihin Shqipja dhe... Serkia. Serkia, ja unë grijin vishin. Okej, një, dë, tre, shkojmë. Ka dalë, po, sa dush, për një minut, sa dush erë më nëshë me provu, që aone po t'i rendite. Super, nesja. Ka dalë. Tridhët sekunda dhe rishtat kanë kalu. Vesh edhe dy buljona i ki. A bën me qima për kora? Bën. Bën, ta shi ki vesh edhe 15 sekunda. Sa? Edhe 15 sekunda, edhe po mdo këtë që s'ka me të ko për me buljojën. Ke afru shumë. Ani, falim deri shumë për juve, që mujta me lujtë, a shku në sekunda? A përdem, po, shku në qëre. Po, qëre kam shku krejt. A din qka bojna? A, qa bojna? Ja japi mundësin motrës tone me bo, po jo që t'loj. Ha, ajde. Po një loj tjetë. Yeah. Vesh pak, a din që t'ka thonë, a din që t'ka thonë, ajo është humbë si fiton. Qa është dhe nga thonë? A din se? Se. Sepse, që e bo pjesë e lojës, te, e ke fitu. Nali vesh pak. Një stiker të gjurim demos, të cilin më nëshë me vendohës telefonës e dikon. Dëmë thonë, prap se prap je bo fitu, që edhe pëse se ke fitu dhuratën e madhe. Okej, shumë falimderit për juve. Falimderit edhe prej teje. Tash, me një herë po luj me motrën. Je. Në qëtë loj, apo dënë me ndru loj? Ja, hajtë se qito. Hajtë se qito për luj. Qito për luj të njëjtë në? Po. Hajde regjia të shohim, hajde të shohim, që ku i kena këto. Po ja bojmë këto. Gjallë, mërë. Ja, s'ka në boj. Që urna, këto maj me një dorë. Mërë tabakun, se ti ke ajo motra që qaja. Po. Tash. E vasë të bënë njësë. Pre dhe shpat, drejtaj njerë ato, mirë është. Vesh pak, tja bojmë reset. Një, dë, tre, fillojmë. Bane prap, ki ko. Që unë t'i ndryqi? Falimderit shumë. Apeshevre, apeshevre, bashkat vetarë tonë sa t'mirë janë thojnë. Falimderit shumë për gjithë qka. Falimderit shumë, falimderit shumë. Dhe me thonë ki ko, për me mujtë me përpundu lojën. Kështë që, ujdes, ka dalë, ka dalë, edhe 30 sekunda i ki, për me përpundu lojën. Kështë që, koncentrau. O, më spaj. Po prisim. Ma për se ja to. Nëse? Që tash i ki edhe 10 sekunda. Zotit rruj që më thurë.